Autorët e një raporti historik të panelit ndërqeveritar për ndryshimet klimatike të Kombeve të Bashkuara lëshuan këtë të hënë raportin nga ISHE-on, Republika e Koreasë, ku javën e kaluar qindra shkencëtar dhe përfaqësues të qeverisë kanë ndërtuar mbi mira të dhëna për të pikturuar një pamje të asaj që mund të ndodhë me planetin dhe banorët e saj nëse ngroja globale kalon limitin prej 1.5 gradë Celsius. Raporti thotë se ka mbetur vetëm një afat i shkurtër kohe, gati 10 vjeçar, në mënyrë që ngroja globale të mos e kalojë limitin prej 1.5 gradë Celsius. Çdo rritje me gjysmë grad do të përkeqësonte ndjeshëm rreziqet për thatësira, përmbytje, të nxehtin ekstrem dhe varfërinë për qindra milion njerëz. Është një limit në kohë që na thotë ne si qenie të gjalla se ky është momenti për të vepruar dhe se ne duhet të veprojmë tani. Kjo është këmbana më e madhe e alarmit nga komuniteti shkencor, ndaj shpresoj të mobilizojë njerëzit dhe të godas gjendjen e vetkënaqësisë, tha Debra Roberts, bashkëkryesuese e grupit të punës mbi impaktin e ngrojes globale. Diferenca prej gjysmë gradi, thotë OKB, do të parandalonte çrrënjosjen e plotë të koraleve dhe do të lehtësonte presionin arktik, sipas studimit të publikuar pas miratimit të një seance plenare të 195 shteteve në Incheon të Koreas së Jugut. Raporti thekson një numër të ndikimeve të ndryshimeve klimatike që mund të shmangeshin, duke kufizuar ngrojen globale në 1.5 gradë Celsius në krahasim me 2 gradë Celsius ose më shumë. Për shembull, deri në vitin 2100, rritja globale e nivelit të detit do të ishte 10 cm me ulur me ngrojen globale prej 1.5 gradë Celsius në krahasim me 2 gradë Celsius. Raporti i ri do të ushqehet në një proces të quajtur dialogu Talanoa, në të cilin partitë e Marrëveshjes së Parisit do të marrin në konsiderat atë që është arritur gjatë 3 viteve të fundit.